Një vepër e ne shkruar nga një çift, e interpretuar nga një çift, për të dhënë mësime të forta për ato që sot njihen si marrëdhënie të hapura. Kjo është komedia Çifti i Hapur, shkruar nga autori fitues i Çmimit Nobel, Dario Fo, dhe gruaja e tij, Franca Rame. Premiera është faqë mbrëmjen e të njëjtës në Teatrin e Durrësit me regji të Sulejman Rushitit dhe personazhet kryesore Suela Bakon dhe Romir Zallën. Gjithçka fillon me çiftin, burrin, kontabilist dhe gruan e tij Antonia, një shtëpiake në depresion. Për të dalë nga monotonia dhe për të shpëtuar martesën e tij, burri përpiqet të bindë gruan e tij që të hapet ndaj aventurave të reja jashtë martesore. Por si vjen ky version modern i çiftit në realitetin ballkanik? Këtë na e tregon regjizori Sulejman Rushiti dhe aktorët Romir Zalla dhe partnerja e tij në jetë e në skenë Suela Bako. Për shkak të raporteve të tilla, shpesh ndodhin edhe viktima në mesin tonë, për shkak të kësaj qasjes, për shkak të trashëguar e mashkullit dhe përplasja me syre dyjave, pra kjo është e përditshme, sigurisht që ne dëshirojmë që këtë ta përcjellim përmes satirës dhe humorit. Është një pjesë kaq pro gruas dhe kaq pro lirisë personale të individit dhe kaq pro familjes. Nuk e di se si dy autorët mrekullueshëm si Dario Fo dhe Franca Rame kanë vendosur bashkë në një simbioz kaq të këndshme dhe të mrekullueshme, lirim personale dhe njëkohësisht përgjegjësim personale ndaj vetes dhe ndaj tjetrit. Emocionuese ishte kjo mbrëmje edhe për mysafirët, pjesë e kastit të aktorëve. Elisabeta Mladenzovska vjen nga Maqedonia e Veriut dhe është një prej tyre. Ne nisëm prv pa delot vakva ekipa. Po, unë punoj në teatrin e Gostivarit me aktor shqiptar dhe është kënaqësi të gjendem këtu në këtë bashkëpunim. Nuk është hera e parë që luaj në një shfaqje shqiptare dhe kam një pëlqim për vendin, sepse që prej vitit 2006 vi dhe kaloj pushimet në këtë vend, jam ndjerë shumë mirë me këtë kast aktorësh. Çifti i Hapur është një produkt i teatrove të Gostivarit dhe Durrësit dhe do të vihet në skenë për Ardashësit Dursak edhe mbrëmjen e të premtes.